Kontakti i mëngjesit. Kontakti i mëngjesit. Nga e hëna në të premte prej orës 7 deri në orën 9. Dita juaj nis me kontakti i mëngjesit. Të gjithë ju që sapo jeni sintonizuar në valët 89.3, presim pa humbur kohë të ftuarin e parë për ditën e sotme, i cili është në lidhje telefonike, është një avokat i mirë njohur, nga ana tjetër është një aktivist i zellshëm i protestave edhe i fjalës së lirë. Gjithmonë me mua sot në përmjet zërit e tij i ftuar avokat Zaqe Islami. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi dhe ju falënderoj për ftesën. Faleminderit ju që pranuat ftesën për të qenë me zërin tuaj të pranishëm në kontaktin e mëngjesit. Zoti Islami, përpara se të bëjmë atë diskutimin që tani më ka marrë një vëmendje të jashtëzakonshme në çdo media shqiptare, dua të të pyes pak për sa i përket profesionit tuaj. Ju jeni avokat apo jo? Është një profesion i cili bëhet në Shqipëri tani më treqëriku i të rinjve po mbarojnë për këtë shkollë. Si shikoni të rinjë sot? Faktikisht profesioni i avokatit në Shqipëri është akoma në presionin dhe në mendësinë komuniste, cilët e kanë suprimuar kënë vitin 1966. Që shkatëruan të gjithë sistemin e drejtësisë Shqipërisë dhe vazhdojnë akoma pa një forcë politike që avokatët i lënë të konsiderojë si njerëz si armiqtë të tyre dhe që o do t'i kenë në kra të kthehen në kra të tyre dhe të mbështesin ose ndryshe do t'i luftojnë në të gjitha mënyrat dhe mjetet duke bërë që të rrëzohen gjyqe dhe çështje të cilët janë qartësisht të pastra për të miratuar dhe për të vendosur drejtësi, por që me kopin ose me cekicin e juristit, e gjyqtarit, çështjet humbasin, pronat tjetërsohen, njerëzit burgosen, bëhen 81.000 krime në drejtësi dhe avokati nuk ka pushtet, avokati ka vetëm ligjin në dorë, ka kodet në dorë, ka detyrën dhe të drejtën që të mbroj me pasion dhe me ndeshmëri atë çështje për të cilën është prokuruar. Mi po, si që sekundi e më thash, avokatët akoma dhe sot e kësaj dite konsiderohen një rudiment në sistemin e drejtësi. Fatkeqësisht. Në këtë pik, lot po, në këtë pik ka një rol të për negativ edhe qytetari i cili në përmjet korupcionit me gjyqtarët shvlerë të stonë punën dhe djetën avokatit. Po. Nga nga tjetër, ka edhe kolegë të mitë, avokatë, të cilët për hirtë të vërtetës, në që është drejtësia ka arritur në të shkallë korupcioni, pjesën më të madhe të fajt e kanë avokatët, të cilët janë sekterët në disë kriminelit dhe gjyqtarit e prokurorit. Apo sekterët që rëzojnë një në palë duke përbuar gjyqtarë. Dhe kjo në fakt është dhe kjo në fakt zoti Islami, kjo në fakt është për të ardhur vërtet keq. Urdhoni? Është për të ardhur vërtet keq kjo gjë që sapo thone. Që ndodhë në Shqipëri, pavarësisht se nuk ndodhë në Shqipëri. Mirë, të mos fokusohemi tani më të profesioni avokatit, jeshtë ishte një pyetje për të ruar mirë se ardhjen dhe normalisht faleminderit jo. Avokat Zaqe Islami, keni bërë një deklaratë të fort për sa i përket koronavirusit, apo jo? Si pas mendimit tuaj, koronavirusi është një grip i zakonshëm dhe që ju personalisht jeni i gatshëm ta provoni këtë virus në trupin tuaj. Është një deklaratë e fortë, kam përshtypjen unë që nuk e kemi dëgjuar të paktën nga shumica e shqiptarëve, nuk jeni vetëm që e keni bërë deklaratë të tilla, teoritë e konspiracionit tani më janë në diskutim në çdo familje të shqiptari, kam përshtypjen unë, po unë dua të di nga bazoheni ju.
që koronavirusi është një grip, një grip i zakonshëm? Para, unë nuk jam asë mikrobiolog, asë mjek. Pikërisht. Por ndërkohë kam informacion të bollshëm, lexoj shumë, dëgjoj shumë, shikoj shumë. Shkencëtarë nga gjithë bota, të cilët me ndeshmëri dhe me profesionalizëm e kanë rrëzuar poshtë fjalën pandemi, që është një sajes e organizatës botërore të shëndetësisë të drejtuar nga hebrejt për të futur këtë çmerë dhe këtë frikë në të gjithë vendet e botës. Është një veprim i organizatës botërore të shëndetësisë që është dënuar dhe nga presidenti Shëndetit të Shkollës Amerikës. Është një veprim i Illuminatit dhe i masonëve që kanë në dorë të tërë strukturën e organizatës botërore të shëndetit. Do të kujtoj në këtë rast një deklaratë të qeverisë japoneze që është një shtet shumë serios, të cilët thanë, tani e thotë ne do ta quajmë organizata botërore e shëndetit, do ta quajmë organizata kineze e shëndetit. Tani vim tek koronavirusi. U fry shumë dhe po fryhet shumë për të justifikuar këtë atë qëllimin strategjik të Illuminatit për të dominuar botën. Nuk është asë gjithë tjetër zonjë, është vetëm një grip, si të gjithë gripra të tjerë, një grip që fatë mirësisht e kanë kaluar me mira shqiptarë dhe me vjetra mira edhe me qindra mira ose miliona njerës në botë dhe ka pasur dhe humje naturisht, të njerës, tek njerës janë me një koleksion së mundesh në organizmin e tyre dhe kuptohet që gripi bërë punë në ti. Kjo ka ndodhur. Vitë për gjatë gjithë historisë një zonë. Zotë Islami, nga bazoheni që e thua këtë gjë, nga bazoheni. Do me thënë, cilët janë informacionet dhe që ju jeni bazuar për të nxjerë këtë konkluzion në fund? Për të pasur këtë mendim? E para një faktis temelor të cili bazohem unë, gjithë ata që kanë ty në ballë dhe mendje në kokë shikojnë, është që fjala pandemi nuk ekziston, nuk shkon. Pse? Se pandemi vjen nga fjala pan, nga fjalët greke pan, që do thotë gjithë, dhe demos popull, pa kur të sëmurë të gjithë populli. Ose më mirë më keq akoma kur të shikojmë ku forma të rreshtuara në përlumb. Ku e kemi këtë situatë? Më thoni ju. Të më thonë ata që e quajnë pandemi. Po, në Itali avokat, në Itali koronavirusi ka bërë namin këto kohë dhe po bën namin me të vdekur. Nga ana tjetër. Pse nuk është ashtu? Nuk është ashtu, ju lutem. Ju lutem, nuk është ashtu. Kam ndjekur emisionin Lejene. Dhe shkon gazetaria e këtij emisioni në Bergamo, në spital, me informacion dhe i thonë ata, atje kanë vdekur rreth 80 të moshuar, të cilët kanë pasur një histori të gjatë të mundesh kronike. Në datë, Ministri i Shëndetësisë Italisë deklaron sot 220 të vdekur. Tani ju lutem. Kë do besojmë? Do besojmë gazetare që vajtë atje dhe dha direkt me zë dhe me figurë deklarimin e spitalit edhe e personelit të spitalit, apo do deklarojmë një ministër i cili është urdhëruar dhe është udhëzuar që të thotë ato që tha. Pra nuk kemi pandemi, në Itali shifrat, jo vetëm në Itali, po dhe në Spanjë, dhe në Zvicër, dhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës, shifrat e vdekjeve, se po flasim për vdekje njerëz që kur kemi të spi hendor, janë më të ulta me këtë të famshmin, të të mërshmin, në thonjë za koronavirus, dhe sa me vitet e tjera që ka pasur gripe të zakonshme. Pra nuk kemi të bëjmë me pandemi. Dhe këtu bazojmë u që them, po, dhe të mëzërë mua, dhe unë prapë, dhe juve sot me juve. Dhe kush ka mundësi të më lejoj mua të vetë të kontaktoj me të murët atje? I gatshëm për këtë gjë? Seriozisht e keni? Atë që unë atë që temë nuk e mbarë mbrapsh. Dhe e pse të e këta? Se shofë që është një gripi zakonshëm. Ka asë një gjë. Gripësht. Po, nuk është rastësi, profesor, nuk është rastësi që kanë vdekur dhe po vdesin as njerëz. Në rregull, shifrat asnjëherë nuk janë reale ato që na përcillen nga media, si shqiptare, si në çdo vend që tani më koronavirusi është ulur këmbëkryq. Po,
Nuk është rastësi që po vdesin njerëz, okay? Është absolutisht mund të jetë një grip që është i përafërt me gripin e zakonshëm, po nuk e di si e shpjegoni ose a keni një koment për këtë pjesë. Nuk është rastësi që po vdesin aq shumë njerëz. Dhe mua kjo gjë më bën shumë përshtypje. Ju lutem, është tërësisht normale. Është tërësisht normale. Është tërësisht në atë që natyra bën seleksionin natyral. Është normale. Unë kam përshtypjen, profesor, që është normale atëherë kur kemi të bëjmë me një individ që mund të ketë dhe sëmundje të tjera në trupin e tij, dhe normalisht i bie edhe një grip, siç e thoni ju, koronavirusi, tani më grip i zakonshëm në këndvështrimin tuaj, normalisht që fatkeqësisht do ndrroj jetë, por të vdesin persona të rinë në moshë që nuk kanë asgjë në trupin e tyre dhe të vdesin dhe fëmijë, kjo para... mua më bën përshtypje. Ju lutem. Mos më keq kuptoni pyetjet, profesor, thjesht. Ju lutem. Thjesht dua të bëni avokatin e djallit, se unë atë dua. Jo. Jo, thjesht unë dua të ngrej pyetje për të patur më të qartë idenë tuaj. E para me çfarë u provova ose me çfarë ju kanë bindur juve që këta 30 kush ka qenë kanë vdekur vetëm nga që u infektuan nga koronavirus. Keni ndonjë nekropsi? Nuk keni. Keni ndonjë autopsi? Mbase kemi fjalën, mbase kemi fjalën e ekspertëve, të cilët dalin në deklarata media, në media. Tani më dëgjoni një minutë, lutem. Më dëgjoni ju edhe dëgjuesit tuaj. Deri tani nuk është bërë asnjë nekropsi ose autopsi ose analizë për të vërtetuar që personi i ri që ka vdekur. Profesor, më fal, po ju nga e dini këtë gjë? Ta marroj fjalën, të lutem. Nuk është vërtetuar shkencërisht që ka vdekur ekskluzivisht nga koronavirusi. Sepse kemi të rinj që kanë vdekur 23-25-30 vjeçar me një atak në zemër. Dhe mjekët të porositur, të urdhëruar, të presionuar nga politika ose vdiq nga koronavirusi, për të tërmur njerëzit. Jo, zëri, nuk është grip për të tërmur njerëzit dhe nuk justifikon absolutisht në asnjë mënyrë daljen e autoblindave me mitrolozë në rrugë. Pse? Ku jemi? Pse? Cili është? Ku ka luftën kryeministri? Ku e ka luftën kryeministri? Luft, i meti më dhe luft. Një njeriu që rritë tërë ditën duke marrë kokainë. Profesor. Ku e ka? Profesor. E kam provokuar, e kam sfiduar, e kam thënë, hajde të bëjmë bashkë testin e antidrogës. Pse nuk e bën? Profesor, ju e dini që Radio Kontakt nuk është një radio e cila ka një preferencë për sa i përket politikës. Ju e dini që Radio Kontakt është me qytetarët. Edhe nuk do doja që këtë bisedë ta kthejmë në akuza politike, ta kthejmë. Një minutë. Politika i mbylli qytetarët brenda, nuk i mbylli ekonomia. Kam përshtypjen që politika shqiptare ka mbyllur. Absolutisht që i mbylli politika shqiptare, por edhe politika italiane, edhe politika e Amerikës, edhe politika e Rusisë, çdo politikë e botërore i ka mbyllur qytetarët. Domethënë është diçka që nuk po ndodh vetëm në Shqipëri. Dhe kam përshtypjen që këto akuzat e politikës ti lëm pak më njanë, sepse nuk është vetëm Shqipëria që po ndjek këtë gjë, po e ndjek tani më të gjitha vendet të cilët janë të infektuar nga COVID-19. Ju lutem, më gjeni një shtet, mund të më tregoni një shtet që kanë zero autoblindat me mitralozë në rrugë nga këto që përmendët? Një. Asnjë. Absolutisht asnjë. Natyrisht i kanë porositur qytetarët që të rruhen. Shembulli që vetë vinë sekret për gjithçka. Dhe mbi gjithçka. Dhe rrëzon totalisht këtë propagandë maramëndës e që po bëjnë të gjitha mjetet e informimit publik. Dhe unë duha që radio juaj të bjerë në këtë gratë. Kjo propagandë që bëhet dhe këtë merë që është futur në mendjet e njerëzve dhe në ekonominë dhe në jetën e përditshme, është bërë nga një dorë e fshehtë e cila është ajo që quhet Illuminati dhe masonë. Sepse ka një arsye tjetër që unë e mendoj kështu. Në një moment të caktuar kishin dalë asë është që së murë asë 1500-2000 qytetarë në Wuhan të Kinës, me njëherë Organizata Botërore është në detinë se shpalli pandemi, që akoma nuk ishte ardhur në Evropë.
Po kishte ardhur profesor. Pak në Itali. Kishte ardhur, po kishte ardhur natyrisht. Po nuk ishte ardhur në Itali tek në Bergamo lart në veri. Pse s'ka si të mund në jug të Italisë. Unë me të dëgjuar e kam këtë pjesën që pjesa e pandemisë është shpallur vetëm atëherë ku bë gjendje alarmante në shumicën e vendeve. Mirë, tani më profesor, alarmante quhet kur ka mijëra të vdekur në punëzoj. Atëherë është pandemi. Në rast nuk e kemi. Vdekjet sipas statistikave që thon të gjitha shtetet, me Itali, me Spanjë, me Zvicër, me për cilën statistika keni fjalën? Se statistika që kanë përshtypjen që shumica e zyrtare. Po. E kuptoj. Statistika zyrtare të këtyre shteteve që vdekjet nga koronavirusi janë ndoshta në disa vende edhe më të ulta nga gripat e para që kanë kaluar vitet e tjera. Pse u quajt pandemi? Pandemi po ka qënë, kur karën kolera, para 3-4 shekujve, kur karën murtaje, që hapën për njët në minjive nga pleshtat, e tjera. Po jo kjo, gripi zakonshëm. Po pse kjo, profesor, se më bën shumë për shtypje, dhe më thënë përgjigja jote, po pse kjo është një gripi zakonshëm dhe kolera, ebola, SARS, që kanë qënë viruset të jërsh zakonshme, ato janë mikrobe, ju lutem. Janë mikrobe. Ka një dallim të madh. Ato janë sëmundje që përhapen nëpërmjet mikrobeve dhe bakterive, ndërsa viruset i kanë ajër. Nuk kuptoj. Kështu që nuk mund të quhet pandemi. Nuk quhet pandemi. Absolutisht jo. Sipas tuaj. Mirë, tani gripi përhapej në autobus. Gripi në autobus ishte një sëmundje nëpërmjet frymëzimit. E kuptova, profesor. Kaq. E kuptova. Mirë, tani do t'ju lexoj një teori konspirative. Normalisht që teoritë konspirative tani më për sa i përket koronavirusit janë të shumta, edhe ne njerëzit, ne qytetarët nuk dim se nga të besojmë këtej apo të besojmë andej. Absolutisht që është një situatë jo e zakon për mendjen e njeriu, sepse normalisht sa më shumë të mbi ngarkohet truri i njeriu me këto teori konspirative, me fjalën e ekspertëve, me fjalën e qytetarëve, me fjalët e mjekëve sandi këti, me fjalët e qeveritarve, nuk e di se që mund të bëhet në trurin e gjithsesilit nga ne. Gjithsesi, unë dua të ndërmjet ty këtë teori konspirative për hapje koronavirusit, sidomos në Kinë ka siguruar terren pjellor për teorit e komplotit dhe dizinformimit në internet, thuaj se në Rusi, në fakt, është një teori konspirative që ka të bëj me Trumpin. Në shtetin Rus ka teori të ndryshme konspiracioni për koronavirusin, madje përcillet edhe në televizione në prime time. Një nga rrjetet kryesore televizive kombëtare Channel One, madje ka nisur një seri të shpjegimit të përhapjes koronavirus. Nuk e di nëse ke këtë informacion, Zoti Islami, një nga teorit konspirative më të dëgjuara thonë se prania e fjalës korona, që do të thotë kur orë, si në latinisht, ashtu edhe në rusisht, kjo nën kupton se Donald Trump është i përfshirë në një farë mënyre, raporton një gazetë. Pra, kjo ndodhë si pas medjave ruse, sepse Trump është parë duke i dorëzuar kurorat miseve. E keni dëgjuar këtë teori konspiracioni dhe keni një koment? Atë nuk e kam dëgjuar, po kam lexuar që ka thënë Henry Kissinger, ish ministri jashtëm i Shtetëve Bashkuara Amerikës në vitet 70-74-76. Henry Kissinger nuk thot asë më pak asë më shumë, por ne duhet të zvoglojmë numërin e popullsisë në botë duke injektuar vaksina që të kryojnë sterilizim të popullsisë, të kryojnë sëmundje me qëllim që në fund fare të jemi ne ata që do qeverisim botën. Kjo është e shkruar e Zeza në të barë. Ndërkohë një tjetër politikan gjerman që në vitin 83 ka parashikuar që duhet të bëhet një reduktim i popullsisë sepse ka arritur nivele shumë të lashta. Të janë konkrete, nuk janë më konspirative, më zonë. Si keni fjale konspirative nga fjallorin i këta situatit që jemi sot, dhe do t'i këtemi protokolleve të pleqësit të vultëve sionist para 100 vjetësh. Ato që kanë së nata atere, janë zbatuar pik për pik sot e kësaj dite. Një nga disa nga ato vendimet që kanë marata atere,
ishte të vendosin në pushtet njerëz korruptuar që di komandojmë ne kollaj, të shkatërrojmë, të marrim në dorë shtypin, të shkatërrojmë familjet, të shkatërrojmë moralin, dhe do vemi tek kjo fundit, do vemi në vitin 1966 në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, se filloi ashtu quajturi revolucion seksual që ndodhi të famshmi tipi, kush është në moshën time, kështu i di mirë këto, i ka jetuar atëherë, ata s'kenë një pjesë, s'kenë të rrugëve, s'kenë, domethënë, njerëz të egjër, po kanë njerëz të super paguar për të shkatëruar dhe për të legalizuar lakuriqësinë, imoralitetin e tjera. Dhe vim tek shteti jonë, tek parlamenti jonë, miratoj martesat homoseksuale, burë me burë. Pra këto që kanë të në atërë janë realizuar, nuk janë më konspirative, nuk janë më të fsheta, ata po i bëjnë asikare, tre o qëfare. E kuptoj, e kuptoj. Që du t'i qëjmë më konspirative, këtës po kuptoju. Po kjo bëhet, sepse faktisisht, pse bëhet? Propagandistike, që janë në dorë të tyre, janë aqë të shumëta dhe aqë të mëdhaja, ta është e pa mundur që atë zë, të të mërshëm të tyre të ambysi një zë, i zëtë islamit, apo i radiokontaktit. Kjo është e pa mundur. Me i zëtë ne do vim punë të tonë, do vim i shqiptarve që nuk është kështu, dhe mos planoni që të rini brënda. Dini në rrugë, protestoni, ullur në shesh. Mos strinë, mos prekni, mos bëni, letëm ullur në shesh. Këtë të drejtë, nuk marri do të kërkush. Po marrin... U shkatrua, jë lutem, u... prezumua fare u hoqin e qarkullimi kushetuta e shqiptarve. Profesor, po marrin gjob nëse dalin. Gjob. Ke dëgjuar për gjobat? Nga gjoba, ky kryeministri ynë, se më thotë nuk është e politikës radio, zënjë mom kini tiru këtu që të shpreh mendimet e mia dhe absolutisht. Po thjasht, unë, profesor, thash thjesht, mos ta bëjmë emision duke akuzuar politikisht. Absolutisht, ju keni të drejtë të thonin çfarë të doni. Por nuk dua ta fokusoj në politik, ju thash. Po doni zoni ju. Okej, vazhdo. Zoni ju. Mirë, po jashtojmë nga politika, dakor. Doni... Çfarë bëni? Ai bëri doktori, po çfarë bëri? Po si zoni tanke, ato autoblindat. Më zoni. E kuptoj. Me çfarë politik, dakor? Kush i zori autoblindat dhe pse? Po do kujt? Çfarë ndodhi? S'ka ndodhur absolutisht asgjë. Asnjë gjë. Kanë vdekur gjithsej deri tani 27 vjet. Mendoni vërtet që kanë vdekur? Që kanë vdekur 27? Mendoni vërtet që kanë vdekur 27 vjet, se flitet lart e poshtë, domethënë me çfarë? Ne kemi fare në dorë. Ne ju lutem, ne kemi asnjë transparent. E kuptoj, pikërisht për këtë kisha fjalën. Dëgjojnë vetëm çfarë ajo ministri e shëndetit, ajo që por nuk i takon këti emisioni për të folur për të, sepse asë vjedhje që po bën ajo zonjë sot me medikamente dhe me pajisje shëndetore, po do të tretojmë në një moment tjetër në kërse në shëroni. Pa tjetër. Po këtu është të merë. Pa tjetër. Që të shiten një palë doreza ose një masë nga 70 cent që shitet në Milano, të shitet të 8.000 lek, i lutem shumë. Me këpëta. Pra, kjo mbyllje u do për të vjedhur në mënyrë të lirë, për të vjedhur rehat, për të mos i parë njerëzit, edhe nga vullit autoblindën të dera. Pra, është aproces politike. E kuptoj. Profesor, do të bëj një pyetje tjetër në lidhje me një doktor amerikan. Unë kam përshtypjen që ju e keni e lexuar dhe përkrahni shumë qëndrimin që ka për COVID-19. Është Shiva Aya Durai, i cili është një doktor shumë i famshëm, i cili ka hedhur këto ditë të fundit një video në rrjetin e tij në YouTube dhe që ka rezultuar, duhet thënë, me një audiencë të jashtëzakonshme me miliona shikime. Aty, doktor Shiva bën akuzat të forta rreth çështjes koronavirusit. Thotë se pandemia e koronavirusit po përdoret si pasti nga disa elementë për të arritur kontrollin mbi njerëzit. Pak a shumë ajo që thatë dhe ju,
Zoti Islami, përhapja e frikës së koronavirusit mund të kujtohet në histori si një nga mashtrimet më të mëdha për të manipuluar ekonomin, shtypur mendimet së ndryshe dhe për të detyruar mandatimin e disa ilaçeve. Doktor Shiva thotë se nga kjo situatë janë demokratët që po e ndezin situatën për përfitime politike dhe se firmat farmaceutike po hasin shumë vështirësi për miratimin dhe prodhimin e ilaçeve dhe se duhet kohë dhe miliarda dollarë që ti marim, që të marin miratimin. Pra, në fakt, ishte një deklarat pak a shumë në iden tuaj, Zoti Islami, por nuk e di, keni një koment? Unë dhe, realisht, a duhet besuar? Dhe kam atë video që a i ka folur në anglisht dhe për këthen gazetari italian. Ta. Në italisht, është saktësisht ashtu si shtot a i doktor Shiva. Dhe është realisht, po e përjetojmë, ashtu si kurse ka thënë ai. Ajo situatës ka ndonjë pandemi, nuk ka ndonjë gjë të jashtëzakonshme, thjesht është fryr nga mjetet e informacionit masiv, që të trëmbe njerëzit të futet frika. E kuptoj. Pse? Se e them këta. Ka një deklaratë të Bill Gatesit. E kuptoj. Bill Gatesi thotë, duhet të reduktohet popullsia e botës në 15%, që përkthehet në rreth 1 miliard njerëz. E kuptoj. O profesor, të ngelim, të lutem. Kjo deklarat nuk mbështet atë që thot doktor Shiva dhe Zoti Islami. E kuptoj. Absolutisht po. E kuptoj qartë. Tani vim te vaksina. Që kryeministri shqiptar me të madhe ulëriste dje dhe par dje, vaksina. Dhe një gazetare o borrit mbretëror të Elbërhoqës dhe thot ne duhet të dorim brenda thot, dhe e sa të dalë vaksina. E kuptoj. Kësila vaksinë. Kush kuj dje jo se sa do rinë brënda dhe kuj dje se ku mbaron pade, ajo epidemi e gjithë. E kuptoj. Jo, zëto, është e qëllimshme që populli të putet në vatë, që delet dhe të bëhet vaksinë jo me ilaçin, biologik apo mikrobiologik, por të bëhet me nano element, me nano chip, që nëse pasesër, të ketë në dorë dhe të kontrollojnë në çdo kohë. Për çfarë është kjo? Kjo është vaksina, futja e nanoelementeve. Nuk është vaksinë për të zhdukur koronavirusin. Se koronavirusi si gjithë viruset e tjerë, zhduket të son mutacione njërë nga një fazë tek tjetra, dhe nuk mund të jetë e njëta vaksinë sot dhe për nesër. Pra përse duhet kjo vaksinë ku nuk më krijon imunitet të prershëm, ku ti shërber? E kuptoj. Mirë. Është mashtrim. Është vërtet. Ne u themi shqiptarëve nëpërmjet radios suaj, kushdo që më dëgjon. Mos pranoni të bëni vaksinë që do vrisni veten dhe fëmijët. Mbajini mend se çdo të mosoni nuk na tha njëri. Po atë mund, ajo vaksinë e asnjë të vaksinë, nuk është vaksinë, është injeksion elementës që vrasin njerëzit. E kuptova, e kuptova. Mirë, profesor, këto mendime duket sikur i kesh shumë të qarta në trurin tuaj dhe sikur 10.000 persona të kesh përballë për ta diskutuar këtë temë, ju duke që deri në fund do të qëndroni mendimit tuaj i bazuar. Nuk qëndroj me kokë fortë. Jo, nuk kam kokë fortë. Ku më rrezi? Pranoj edhe mendimin e një fëmije 2 vjeç. Po fakte dhe prova që kam në dorë. Po pra, i bazuar në fakte dhe prova, atë po thoja profesor. Tani ne jemi në minutat e fundit fare, na pret një tjetër i ftuar në studion e Radio Kontakt. Ju lutem, një mesazh të fundit, ju e that pak a shumë, por nëse keni një mesazh të përmbledhur për të gjithë dëgjuesit që po na dëgjojnë në këtë moment. Ja do t'ja them. Më thuaj. Dhe i mëshoj fort. Të pari, absolutisht mos pranoj asnjë shqiptar të shoqëtuar me vaksinë, sepse vaksina është varas vdekje. E thamë të gjithë. Ta fiksojnë mirë këtë. E dyta, të dalin në rrugë dhe të protestojnë kundër heqjes së të drejtave qytetare kushtetuese, sepse është eliminuar kushtetuta. Të dalin në rrugë dhe të rrëzohet kjo koncept dhe kjo dhunë dhe kjo maskaradë që po bënë kjo qeveri me popullin shqiptar.
këto mesazhet e mia. Pra, e kuptova. E kuptova. E kuptova edhe pse pak kjo pjesa e të dalurit qytetarës në sheshe për sa i përket kushtetutës më duket pak kështu sepse shqiptarët ju e dini, po kjo është një temë tjetër që do ta diskutojmë absolutisht në një moment tjetër. Ju e dini në diënin tuaj që nuk po dalin për bukën e gojës, për gjërat më minimale që mungojnë në jetën e tyre, jo mund të dalin për kushtetutën. Gjithsesi, mendimi im. Letërin. Letërin dhe mira. Mirë gjën, natyrisht. Profesor, unë të falenderoj shumë. Të falenderoj shumë edhe të uroj gjithë të mirat. Unë e di që përveç se jeni një avokat i mirë njohur, jeni edhe një besimtar që e praktikoni fen islam, kështu që të uroj agjërim sa më të lehtë dhe agjërim të pranuar. Kontakti mëngjesit. Nga e hëna në të premte prej orës 7 deri në orën 9. Dita juaj nis me kontaktin mëngjesit.